Mjeku zbulon të vërtetën, jap se nuk duhet ta pini kafen pa ngrënë. Miliona njerëz në mbar botën e nisin ditën e tyre me kafe, por shumica nuk janë të vetëdijshëm se bëjnë një gabim që pinë kafen pa ngrënë. Studiuesit nga Universiteti i Batu zbuluan se pirja e kafes me stomakun bosh mundet të prish kontrollin e sheqerit në gjak. Në një studim u përfshin 29 burra dhe gra të shëndetshme dhe në eksperiment ata bënin një gjumë normal dhe u kërkohej të konsumonin një pije të ëmbël kur zgjoheshin. Në një tjetër, pjesëmarrësit që nuk bënin gjumë të mirë pinin një pije me sheqer kur u zgjuan. Në eksperimentin e tretë, ata që nuk bënin gjumë të mirë por ju dha kafe zezë 30 minuta para se të konsumonin një pije të ëmbël, u zbulua se pirja e kafes para mëngjesit mund të dëmtojë kontrollin e nivelit të sheqerit në gjak. Studiuesit thanë se kafja para vaktit rrit ndjeshëm glukozën në gjak me rreth 50%.